Shikues të ndëruar, mirëmbrëma, kjo është magazine informative, lajmet e fundit në televizionin publik të Kosovës. Sonte në fokus të temave që do të trajtojmë është marrëveshja arritur në mes të shtetit të Kosovës dhe Danimarkës rrëth huazimit të 300 qelive dhe miratimit të raportit të Parlamentit Evropian rrëth liberalizimit të vizave. Natyrisht, do të sjellim tek ju dhe zhvillimet kryesore të ditës dhe kronikat e rregullta, por fillimisht do të ndjekim kryetituit. Kosova jep 300 qelime qera Danimarkës. Ministri danez i drejtësisë thotë se në burgjet e Kosovës do të shkojnë kriminele të cilit janë dënuar me deportim. Departamenti Amerikan i Shtetit publikon raportin vjetor për terrorizëm në botë. Kuadri ligjor i Kosovës vlerësohet si ndër më të mirët në Ballkan. Komisioni punëve të jashtme i Parlamentit Evropian miratoi raportin për adresimin e krimit organizuar në Ballkan. Eurodeputetët kërkojnë nga Këshilli i BE-s liberalizim të vizave për Kosovën. Në Turqi rritet paga minimale për 50%. Kjo është rritja më e madhe në spaku 50 vjetët e fundit. Fillojmë tani të ju sjellim më gjithësisht materialet e përgatitura për këtë edicion. Bordi i Radiotelevizionit të Kosovës mbajti sot mbledhjen e parë konstituive në të cilën morën pjesë 10 anëtarë. Në këtë mbledhje përmes votimit të fsheft, bordi ka zgjedhur kryetarin dhe nën kryetaren. Me 7 vota për kryetar i bordit u zgjodh Besnik Boletini, kurse nën kryetare Arta Berisha. Në këtë mbledhje, bordi ka diskutuar lidhur me gjendjen aktuale të RTK-s, derisa ka kërkuar të dhënat të detajuara mbi gjendjen e RTK-s, përfshirë këtu të dhënat për secilin punëtor, kontratat për shërbime dhe ato mbi veper për të gjithë punëtorët për produksionet e jashme, listën e borxheve ndaj secilit subjekt dhe raportin financiar të marketingut. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin vjetor për terrorizmin në botë, ku thuhet se gjatë vitit 2020, Shtetet e Bashkuara dhe partneret e tyre shënuan përparime të mëdha e të rëndësishme kundër organizatave terroriste. Pjesë e raportit është edhe kapitulli për Kosovën, ku thuhet se kuadri ligjor i Kosovës vlerësohet si ndër më të mirët në Ballkan për ndjekjen penale të individëve të dyshuar për kryerje të veprimtarive terroriste. Raporti i gazetares Edlira Seferi sjell hollësi. Asnjë incident terrorist nuk është raportuar në Kosovë në vitin 2020. Kështu thuhet në kapitullin për Kosovën tek Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin vjetor për terrorizëm në botë. Kuadri ligjor i Kosovës vlerësohet si ndër më të prirët në Ballkan për ndjekje penale të individëve të dyshuar për kryerje ose mbështetje të veprimeve terroriste, por thuhet në raport se dënimet të shkurtra, lirimet e përkohshme nga burgu dhe mungesa mbikëqyrjes organizuar pas lirimit, ngrem pikpytje për sigurin a fagjat. Në kapitullin për Kosovë, në këtë raport, thuet se vendi vazhdoj të luftoj kërcnimin e terrorizmit për mes bashkëpunimit të ngusht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Raporti vërejnë se angazhimet e Washingtonit të 4 shtatorit të vitit 2020 të nënshkruara në shtëpinë bardhë, kodifikuan përkushtimin e Prishtinës për të rritur sigurin kufitare dhe kontrolin për të ndalur udhtimin e terroristëve. Raporti po ashtu vëre se Kosova nënshkroi marrëveshje bashkëpunimi me Agjencinë e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit Europol, e njohur derivon si Policia Evropiane, ndërsa mbetet jashtë Interpolit, pjesërisht për shkak të kundërshtimit të Serbisë dhe marrëdhënieve që ende nuk janë normalizuar ndërmjet dy vendeve. Aty se theksohet edhe bashkëpunimi i ngushtë me agjensitë amerikane për luftën kundër terrorizmit. Raporti mëtej thekson mes tjera se Kosova ka hartuar një kuadër ligjor për sankcionet financiare kundër organizatave terroriste që pas miratimit nga parlamenti do të përmisoj kufizimin e financimit të terrorizmit. Derisa për shërbimin korrektues të Kosovës, thuhet në raport se vazhdoj të zbatoj një program të mbështetur nga ekspertët amerikan për punë me të dënuarit për terrorizm që ndodhe në Borg, ndonëse me munges personeli dhe financim të pamja aftuashëm, thuën ndër të tjera në raportin e dashit. Komisioni i punëve të jashtëm i Parlamentit Evropian ka miratuar raportin për adresimin e krimit organizuar në Ballkanin Perëndimor dhe nevojën që BE-ja të përshpejtojë procesin e integrimit.
Në raport, eurodeputetet kërkuan liberalizim të vizave për Kosovën nga Këshilli BE-s, pasi sipas tyre, izolimi shton aktivitetet kriminale. Ky raport është miratuar me 531 vota për, 48 kundër dhe 117 abstenime. Qendra korrektuese në Gjilan do t'i jepet me qira Danimarkës. Në këto qendër, me mbi 300 qeli, pritet të vendosen të denuarit për veprat e ndryshme në Danimark. Ministri danez i mbrojtjes Nick Hagerup ka bërë të ditur se zgjedhja Kosovës si shtet ka qenë një vendim praktik. Si pas ti të burgosurit, do t'jen në kushtet të njëjta si kur të ishin në Danimark. Ndërkaq, ministra drejtësis Albulene Hajiu gjatë ditës ka deklaruar për 300 të burgosur. Kosova do të kompenzohet, thot me mbi 200 milion euro. Ministria e Drejtësisë së Kosovës ka njoftuar së shtafër përfundimin të marrëveshjes me Ministrinë e Drejtësisë së Mbretërisë së Danimarkës, e cila pritet të transferojë 300 të burgosur nga burgjet daneze në ato të Kosovës. Marrëveshja parashet që në Kosovë të zhvendosen 300 të burgosur, të cilët nuk janë shtetas danez, dhe për të cilët gjykata ka vendosur se do të deportohen pasi që e vuajnë dënimin. Përderisa, është njoftuar edhe se në mesin e të burgosurve nuk do të ketë persona të dënuar për terrorizëm, persona me probleme mentale, apo kriminal të rrezikshëm. Në këmbim të pranimit të 300 të burgosurve, Kosova do të përfiton 210 milion euro. Një pjesë e këtyre fondeve do të përdorën për energji të gjelbër. Përderisa, përveç fondeve, marrëveshja përfshin edhe rehabilitimin dhe renovimin e infrastrukturës së burgjeve, ngritjen e kapaciteteve të stafit, trajnime dhe përmirësime tjera në sistemin kosovar të burgjeve. Ministrja Kosovare e Drejtësisë Albulena Hajiu tha se marrëveshja ende duhet të ratifikohet nga parlamenti dhe shtoi se kjo ofertë është pozitive për vendin tonë. 300 vende në një prej qendrave korrektuese në Republikën e Kosovës të shfrytëzohen nga Danimarka dhe për faktin se aso kohë nuk ishin respektuar procedurat sipas marrëveshjes gjithsesi ligjit për marrëveshjen ndërkombëtare, sepse kjo është marrëveshje ndërkombëtare dhe ratifikohet nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, kam kërkuar që të ndiqen procedurat sikurse edhe parashet ligji. Kës marrëveshja parashet që Për gjitha këto do të kujdeset Danimarka, do të vlejnë ligjet e aplikueshme në Danimark, menaxhmenti do të jetë nga Danimarka, mirë po oficerët korrektus do të jenë nga Republika e Kosovës, mirëqenia, siguria do të jetë komplet në përgjithsinë e tyre. Përderisa, ministri danez i mbrojtjes, Nick Hagerup, i cili gjithashtu tha se e përkrah marrëveshjen, shtoi se zgjedhja e Kosovës ka qenë një vendim praktik. Sipas tij, të burgosurit do të jenë në kushte të njëjta sikur të ishin në Danimark. Sa i përket Kosovës, ne kemi kontaktuar me disa shtete dhe Kosovën e kemi zgjedhur pjesërisht, pasi që ajo ka qenë njëri prej shteteve i cili kishte tepris të kapacitetit të burgjeve. Në thel do të jetë njëjtë sikur të ishte burg në Danimark. Do të ketë menaxhim danez të burgut, rregullat të cilat aplikohen në burgjet daneze do të aplikohen edhe në këtë rast. Sipas njoftimeve, pritet që nënshkrimi i kësaj marrëveshje do të ndodhë me 20 dhjetor, kur Nick Hagerup pritet të viziton Kosovën. Përderisa, parlamenti pritet të voton rreth kësaj çështje pas festave të fundvitit. E pikrisht për këtë temë sonte do të bisedojmë me të ftuarin tani drejtorin e përgjithshëm burgjeve të Kosovës, profesor Emrush Thaçi. Zoti Thaçi, mirëmbrëmje, miserdhet në RTV. Faleminderit. Dëgjuam edhe kronikën përmbledhëse që kishte të bëjë me këtë marrëveshje që është bërë mes Kosovës dhe Danimarkës. Si e shihni këtë marrëveshje dhe duhet të nënshkruhet transferimi të burgosurve mes Kosovës dhe Danimarkës edhe çështja tjetër në këtë kontekst, pse u zgjodh Kosova për këtë çështje? Unë fillimisht e përshëndetim marrëveshjen. Më të vërtetë është një marrëveshje jashtëzakonisht e mirë, sidomos në aspektin e rejtingut të ngritjes, do të ngritjes së rejtingut do thotë të Kosovës, për shkak se po identifikohet dhe po legalizohet që Kosova vërtet ka institucione do thotë stabile, normalisht dhe derisa do thotë një shtet i Bashkimit Evropian, siç është Danimarka, vlerëson që në Kosovë ka do thotë institucione dhe ka siguri dhe bën transferin do thotë në burgjet do thotë Kosovës, atëherë ne mendojmë që kemë arritë sukses bukur të lartë, edhe pse kjo në fakt
Nëse këthemi pak në retrospektiv, në retroaktiv, do thotë... Kemi pas pra disa vrejte më heret në raportet të progresit që janë bërë lidhe me sistemi e drejtësisë Kosovës, për ata të pyta pse pikrisht Kosova zotani? Shiqo, vrejti që kanë qenë për para, do thotë normalisht edhe sot kemi vrejti gjetura, do thotë nga institucionet përgjese cilat mbikëqyrin burgjet, normalisht edhe nga Këshilli i Evropës edhe nga shumë institucionet kryqëkuqe dhe institucionet tjera. Por, realisht nëse këthemi edhe bëjmë një analizë, do thotë burgjet jenë po ato që kanë qenë para 5 viteve, 6 viteve, 10 viteve. Me thekë zveçant mund të themë që burgjet në infrastrukturë kanë hecë, kanë evolu. Në konë sa kam qenë do thotë drejtori për gjithë shumë i burgjeve, ne do thotë kemi pas fatin që t'jemi pjesë e ndërtimit dy burgjeve me kapacitete do thotë dikun prej 300 vendeve, si që është burgu do thotë qendra para burgimit Gjilanit dhe Prishtinës, ku janë të identike, të ngjashme, ekskluzivisht do thotë qendra para burgimit në Prishtinë ka menaxhu që nga kërkesën për ndërtim dhe deri te thojse finalizimi. Dua të them një gjë. Pse do thotë është quajt, janë bë vrejtje, janë gjithë, ta quaj, kështu në thoi, se janë gjithë mangësi, ka qenë pikrisht nga njerëzit jo dashamirës të Kosovës, që kanë punu në Eulex, njerëz do thotë që përmes kinëse gjetjeve, kanë bërë edhe shtyrin e mandateve të tyre, për shkak se normalisht ju ka konvenu me punu në Kosovë me pagat majme dhe një jetë jashtëzakonisht edhe një sigurit madhe. Une e përgëzoj Danimarkën dhe si vend bashkimi të Evropian, për shkak se burgjeve po ju këthen rejtingun dhe po e demantan atë që ka thonë shumë herë raporti progresit, ku në raport progresin gjithmonë e kemi pas në njerëzit të shtëquitë në bikëqyrës të burgjeve, të cilet normalisht kanë dhënë lajme të rrejshme dhe mund të quaj lirisht ata kanë qenë disa fallxor të ardhën nga shtetet tjera, dhe normalisht që ata kanë mirë po, ja pra u demantu ma në fund që burgjet e Kosovë janë sigurta, e përgëzoj edhe Ministreshën do thëtë Haxhiu që kanë bërë një punë të mjaft jashtëzakonisht e mirë, dhe unë konsideroj që marrëveshja duhet lidhet, pa tjetër. Profesor Nem, normalisht kemi një vend i vogël, ka dhe vende tjera për rrëth që ka një sistem ndoshta më të avansuar të sistemit drejtësisë, prandaj po pyes edhe njerë cilat ka qenë arsyet, faktet, argumentet që Kosova u zgjodh pra për këtë marrëveshje nëse flasmi Danimarkë. Nëse flasmi për vendet e rajonit... Që është kjo një loj suksesi që të ardhme do të nërsuat... Nëse flasmi për vendet e rajonit, për vendet e rajonit, unë ju thëmë me përgjësit plot, Kosova është shumë më avansuar, do thotë në sistemin e burgjeve, që nga infrastruktura, sigurija dhe gjitha gjithë tjetër. Po unë ju thëmë me përgjësit plot për sëri, për shkak se unë kam bërë vizite në disa shtetit e bashkimit evropian, në burgjet e bashkimit evropian, ku informacioni që kemi marë nga menaxhmenti i atyre burgjeve, qovë në Gjermoni, Holanda, po vende tjera, ku kemi qenë do thotë në për vizita, aty kemi pa që shumë më të avansuar në aspektin e sigurisë kemi qenë ne, shumë më shumë, do thotë, narkotik, armë të ftofta, armë të nxehta, pavarësisht rrethanave, do thotë ju në fut atje se tek ne. Do thotë, gjithë cilin faktik ishë mirë, po është karakteristikë për shkak se Kosova nuk është ende, do thotë, vend i bashkimit evropian, ende, do thotë, nuk është vend kandidat, dhe natyrshëm që për të arritë, apo për t'i përmbush, do thotë, këto çështje Kosovën e shqyqojnë me lupë, po besoni që edhe në aspektin e infrastrukturës, kushteve, brenda, do thotë, të burgjeve, Kosova ka qenë jashtëzakonisht, do thotë, shumë më larkë se disa burgjet bashkimit evropian. Në base ju keni qenë pra drejtori për gjithë shumë i burgjeve të Kosovës për një kohë, cilët janë fakt, cilë është kapaciteti i burgjeve në Kosovë tani? Kosova në raport me numrin e banorve, do thotë, ka kapacitet mjaftushëm, ka diku në rreth 2400 vendeve, nëse nuk gaboj, do thotë, besoj që nuk janë shtu nga e kodë, do thotë, nuk janë shtu vende tjera, përshkak se kemi tri burgje aktualisht, do thotë, burgën e sigurisë larë që është burgë i ri, kemi, do thotë, dy qendrat e para burgimi, do thotë, në Gjilanë dhe në Prishtinë, dhe normalisht që kanë nevoj, do thotë, dhe qendrat tjera të, ta përmisojnë infrastrukturën, po me gjitha do thotë është e knashme, është e mirë, më me thonë është moderne, në raport që do mos me vendet e rajonit, po edhe në vendet e bashkimit evropian,
Ndërsa të Burgosur gjithmonë janë sill, do të thotë dikon në rreth 1600 deri në 1700. Aktualisht nëse zgabohem, do thotë nga informacioni që kam, dikon rreth 1700-1740 të Burgosur mund të jenë. Haç çarojmë profe edhe këtë çështjen e udhëheqjes menaxhmentit, u tha që menaxhmentin këtë rast që është në kuadër kësaj marrëveshje mes Kosovës dhe Danimarkës do të jetë pra nga Danimarka. Pse duhet të jenë ata udhëheqës në këto, është çështje besimit apo çështja o kjo? Ndëgjo, marrëveshja bëhet sipas dakordimeve që i bëjnë do thotë dy shtetet. Derisa janë do thotë të burgosur të Danimarkës, sigurisht Danimarka don fillimisht me bën një test mendojone, një testim se sa do thotë ata kanë ta qështu një lojë sigurie, apo si do të menagjohet, unë konsideroj që në qëfar rrethana arrit... Pra, në kupto që do tjetë a fatë shkurte... Mendojone, nuk e di detalet e marveshës, edhe pse marvesha pritet të nënshkruhet, por normalisht çdo marveshje ndërkëmtare, përveç në shkrimi që do të bëhet ratifikimi nga 2/3 e Parlamentit Kosovës, se marveshje ndërkëmtare bën këtë formë. Mirë po, konsideroj që menaxhmenti, bursit e Kosovës kanë menaxhment. Dhe mund ta menaxhojnë, do thotë, derisa i menaxhojnë, do thotë, edhe burgjet faktikisht Kosovës, dhe dihet që kategoritë të burgosur janë prej më të ndryshme, prej më të ndryshme. Prof, çfarë përfiton Kosova nga kjo marrëveshje përveç atyre mjeteve financiare që u thanë që do t'i përfitojnë kuadër kësaj marrëveshje? Unë konsideroj që përveç mjeteve financiare që janë shumë të rëndësishme veçantë, Kosova përfiton besueshmërinë dhe vlerësimin e sigurisë së burgjeve, pasi që faktikisht Kosova do thotë krijon një legitimitet në kontest të asaj që Kosova është e sigurt dhe natyrisht që Kosova nuk mund të ta qyë kështu të thirrën vendet tjera dhe të bashkimit evropian që Kosova faktikisht nuk ka sigurinë burgje. Kosova e siguron besimin e sigurisë së burgjeve dhe njëkohësisht besueshmërinë institucioneve të sigurisë në përgjithësi. Dhe kjo marrëveshje patjetër që duhet tani të ratifikohet në kuvend. Unë mendoj edhe kisha kërku, do thotë që kisha dashur që të gjitha partitë pa dallim, do thotë pozit-opozit, që të jenë do thotë një zëri ta ratifikojnë për shkak se është në dobi të Kosovës, në interes të Kosovës dhe të jetë një marrëveshje e parë e cila faktikisht mund të jetë shembull edhe për marrëveshje tjera, ku natyrshëm që ju e dini shumë mirë që Kosova ka edhe vendet dhe të rajonit, po sidomos Kosova ka edhe të burgosur, kosovarë që janë faktikisht shqiptarë Kosovës dhe kosovarë në përgjithësi dhe gjitha komunitetet në vendet e bashkimit evropian, ku me theks veçant mund të them që fiton sigurinë dhe besimin që nesër të gjitha ta që janë të dënuar dhe janë duke vojtur në burgjet e bashkimit evropian, mund të bëjnë transferin dhe vojtjen e dënimit në shtetin anë. Profesor Amrush, përkëthim edhe njerë për disa momente dhe qështje se atyre financa mirë të cilja do t'i përfetoj Kosova prej 200 milion eurosh, a është të përcaktuar ndonjë afat kohor, ka të bëj me një periudhë një veçare, apo bazuar marrëveshjen që mund të arrijë për 1, 2 apo 3 vjet kjo çështje aktive 200 milion? Në qofse do thotë marrëveshja arrijet, unë konsideroj që marrëveshja do thotë besoj që do të jetë e pafatizuar, për shkak se të dënuarit, do thotë, kanë dënimin më të gjatë, dhe natyrisht, do thotë, mund të jenë 5, 10, 15, 20 vite. Po vetëm këto mjetet duhet çdo vit, tipën 200 milion, apo nuk e di, me thonë të drejtën, detajet e marrëveshjes, po në qofë se faktikisht është bërë një llogari në kokë të burgosurit, sa, do thotë, një burgosur se do të bëtë edhe llogaritja tarifave ditore, për shkak se në Kosovë, për shembull, një burgosur për të akomoduar, nëse zgaboj 22 euro, 27 euro. Mbi 27 euro. Ma herët ka qenë 22. 22 ma herët, mirë po tash duke pas parasysh që nëse nuk gaboj unë 27, ndoshta edhe mund të jetë edhe për shkak se kemi një standard më të lartë, rritjen e çmimeve do të më të mëdha do të thotë ushqimit, po edhe të akomodimit diku në mbi 27 euro, edhe konsideroj që kushtet e mbajtjes së një burgosuri në Danimarkë dhe në vendet e shteteve bashkuara, po mendoj vendet e shteteve do thotë bashkimit evropian, është standard shumë i lartë. Prandaj unë mendoj që këto mjete, përveç ngritjes së infrastrukturës në burgjet e Kosovës, njëkohësisht i shërbejnë edhe shtetit, qeverisë, do thotë për
investimet më të fshirshme. Pa dyshim që ka duhet të jetë edhe një thellim aty bashkëpunimi mes të dyja shteteve. Profesor, cilat kategoritë burgosërve duhet vinë mbajtje të dënimit Kosovë, nëse nuk gaboj u tha pe vendeve treta që kanë bërë krimin në Danimarkë, apo si është përcaktuar kjo? Shiqoni, të gjithë pavarësisht burgosit, vendet e treta nëse janë faktikisht atë nuk kupton se nuk janë banor të, apo do thotë qytetar të Danimarkës, po janë qytetar të vendeve treta, qoftë me leje qëndrimi, me do thotë azil, apo edhe me pasaport do thotë Danimarkës, po që janë do thotë naturalizuar atje. Unë mendoj që ata do të vinë, sipas gjitha gjasave ashtu edhe kuptova. Mirë po, kategoritë të cilat duhet të vujnë dënimin në Kosovë, unë kisha rekomanduar edhe pash dikun që janë shënuar, do thotë janë shënuar disa kategori që mos të jenë për të do thotë terrorizëm dhe njëkohësisht sidomos me përmbajtje mendore. Këto janë edhe kushte që janë. Unë mendoj që këto dy kategori do thotë nuk do duhet të jenë do thotë në Kosovë, për shkak se për terrorizëm do fshira këto në marrëveshjes formale. Nuk besoj që duhet përfshihen. Ashtu do thotë u lanë në kuptuar edhe nga ministresha, por besoj që këto dy kategori nuk do të duhej për shkak se terrorizmi do të thotë është një vepër penale jashtëzakonisht e rëndë, do thotë terrorizmi, qoftë do thotë i brendshëm apo ndërkombëtar, po njëkohësisht me prapambetje mendore do thotë në atë fushë kemi kapacitete më të vogla, do thotë Kosova ka kapacitete më të vogla, edhe konsideroj që është një ta quajmë një kategori shumë problematike. Po do të përfshin këtu edhe psikiatër, psikolog, spitale, do thotë është njësija do thotë forenzike psikiatrike ku që ka pra një kosto një, pastaj makinar. Kosto është një reparti cili do thotë është ekskluzivisht do thotë i përqendruar do thotë vetëm të merret me këtë kategori, por është kategori jashtëzakonisht e rëndë dhe faktikisht edhe çmimi do thotë ta quaj kështu i mbajtjes së tyre do thotë shumë i lartë. Nuk është rastu i generis, prof, kjo që është e këti transferimit të burgosërve, kemi edhe rastin e Austrisin, se zgaboj me Rumanin, po shumë interesant është, a s'ka pas kapacitete Danimarka, a pëser dhe të kë unë me sa e di, Danimarka do thotë është dyfishu numri i të burgosërve, për shkak të delikte, për shkak të krimeve që ka ndodhë dënimeve që në dhonë, dhe normalisht Danimarka kërkan do thotë një loj shpëtimi, për shkak mos për të ndërtuar një burg, për të ndërtuar një qendër, kërkohet kohë. Edhe pse këto vende skandinave s'kan pas shumë shpat të lartë kriminalitetit, nuk kanë pas, po që Danimarka e ka, për shembull Norvegjia, Suedia kanë më, sidomos Norvegjia ka shumë të ulët, po ashtu edhe Holanda do thotë është në drejtim të mbylljes së burgjeve. Unë kam vizituar Holandën dhe kam pas që atje është në drejtim të mbylljes. Mirë po, megjithatë dallojnë pro këto vendet e Beneluxit me Skandinavinë. Dallojnë, po megjithatë Holanda, faktikisht edhe Norvegjia në Skandinavi, do thotë janë dy shtete që kanë rramje, ndërsa Danimarka ka ngritje. Për fat mirë tonin, po e them, në sa i përket edhe vendeve të rajonit, ne kemi shumë interesant në raport me numrin e banorëve, do thotë kemi të dënuar, kemi dikun rreth 1700 ose mbi 1700. Kur e marrim edhe bëj një statistikë, do thotë në raport me Shqipërinë për shkakun, në raport me numrin e banorëve, Shqipëria ka mbi 5000 ose rreth 6000 të burgosurve, ku është alarmante, për shkak se kjo nuk kupton që edhe këtu janë edhe sinjale se sa faktikisht është krimi. Po ashtu Maqedonia do thotë ka alarmante dhe gjitha shtetet e rajonit, dhe kur mirret për shembull dhe bëhet një analizë për raportet e progresit dhe për gjetjet në Kosovë, gjithmonë do thotë thuhet që Kosova do të plotëson këto kushte, këto kritere, ndërsa nuk e marrin parasysh numrin e të burgosur, ku numri i burgosur në Kosovë do thotë është më i vogël do thotë në rajon dhe mund të themi do thotë në shtetet e Bashkimit Evropian. A ka pas rritje të krime, mendojnë, mes këtyre, këti trekonshit mes vendeve nordike, baltike dhe këto të Beneluxit? Ashtë kove të fundit, sepse e di që keni qenë shumë rrjedha me këto kështë që keni bërë shumë analiza. Karakteristik që vendet skandinave, do thotë në raport me baltike dhe këto, do thotë Beneluxit, dalojnë për shkak se në Skandinavi faktikisht ka rramje enorm të krimeve. Dhe normalisht kemi edhe mbyllje të burgjeve ku institucionet, do thotë qendrave qoftë korrektuese apo paraburgimit, janë duke shfrytzuar për qëllime tjera, ose jepen edhe, do thotë, me qëra njësoj si kur, do thotë, rasti tash i Kosovës me Danimarkën. Po, them edhe njëherë, është për të admiru
që është zgjedh Kosova dhe normalisht ne do të ishte mirë mos bëjmë një gabim eventual në mos ratifikim eventual të marrëveshjes. Do duhet marrëveshja të ratifikohet dhe t'i tregojmë do thotë Bashkimit Evropian që ne kemi plotësuar gjitha kushtet, kriteret dhe nuk kemi vend i cili faktikisht ashtu siç thuhet, po faktik për fatin e keq tonin ndoshta neglizhenca do thotë pak a shumë do thotë aspektit politik dhe e njerëzit që i prezentojnë këto do thotë institucione në çarqe të caktuara në vende të caktuara, do thotë sidomos në Komision Evropian, Parlament Evropian, Këshill të Evropës, nuk kemi njerëz që faktikisht bëjnë një marketing tash pozitiv për shkak se neve marketingu na i bën do thotë kundër marketingu na i bën njerëzit të caktuar, qoftë në Ulex apo njerëzit të cilët faktikisht për fatin e keq tonin janë edhe kosovar që nuk ja duin të mirën këtij vendi. Prof, kaç kishim për hapësirë kohore për këtë bisedë. Faleminderit shumë për prezencën edhe gjitha këto informata që dhatë lidhë me këtë marrëveshje mes Kosovës e Danimarkës. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Një ditë pasi i ishte refuzuar vizita, ministrja e jashtme e Kosovës Donika Gërvalla ka qëndruar sot në luginën e Preshevës. Në Bujanoce Preshevë ajo ka takuar përfaqësuesit institucional dhe qytetarët atje, të cilëve u ka premtuar qasje më konstruktive të qeverisë së Kosovës për realizimin e të drejtave të shqiptarëve në Luginë. Gërvalla kërkoi reciprocitet të drejtave të shqiptarëve të Luginës me serbët e Kosovës. Zëvendës kryeministrja e qeverisë së Kosovës, njëherësh ministrja e punëve të jashtme Donika Gërvalla, gjatë qëndrimit e saj në luginë të Preshevës, është njoftuar drejt për së drejti me problemet që i kanë shqiptarët e kësaj zone. Ministrja Gërvalla fillimisht ka takuar kryetarin e komunës në Bujanos në Gjiparifin, pasaj atë të kuvendit Enver Ramadani, të cilit i ka premtuar një çësie më konstruktive të qeverisë që ajo përfarson, karshi realizimit të drejtave të shqiptarëve në luginë. Republika e Kosovës ka dhënë një sinjal shumë simbolik përmes përfshirjes së fondeve për Luginën në buxhetin ton i cili miratohet nesër. Edhe mendojmë që ky nuk do të jetë hapi i vetëm, ky është vetëm hapi simbolik për të treguar që ne nuk e harrojmë këtë pjesë. Neve u dakorduam gjithashtu që bashkarisht fillojmë në zgjidhjen e problemeve. Në selinë e Këshillit Nacional, zëvendës kryeministja Gërvalla ka takuar përfaqësuesit e këtij institucioni dhe deputetët shqiptar në Parlamentin e Serbisë. Me çfarë ajo ka përgëzuar deputetin Shaib Kamberi për diskutimet e tija të guximshme në kuvendin e Serbisë. Të bashkëndruar e bashkëkoordinuar për të adresuar çështjet e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, që më shumë se kur ka nevojë që të ndërkombëtarizohet e krahasa saj, të gjendet një zgjidhje në raport me ambicjet e shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Qëndrimi i qeverisë Republikës Kosovës dhe institucioneve në përgjithësi është që të drejtat të cilat Serbia i kërkon për qytetarët serb në Kosovë do duhet të ishin të barazbleshme me të drejtat e shqiptarëve në Luginë. Prandaj reciprociteti në të drejta i qytetarëve serb në Kosovë dhe i qytetarëve shqiptarë në këtë pjesë është i domosdoshëm dhe kjo ka qenë kërkesë e përsëritur dhe do të vazhdojë të mbetet kërkesë e përsëritur e qeverisë tonë. Në orët e pasdites, zëvendës kryeministre Gërvalla ka qëndruar në komunën e Preshevës dhe është takuar me përfaqësuesit e pushtetit lokal. Vizita e ministres Gërvalla në luginë të Preshevës vjen një ditë pasi asaj u pamundsua ardhja në luginë. E vizita në këtë rajon ju kishin refuzuar edhe ministrave të tjerë të qeverisë së Kosovës, që kishin planifikuar vizitë me rastin e 28 nëntorit, ditës së flamurit. Komisioni Punëve të Jashtme i Parlamentit Evropian ka miratuar mbrëm raportin për adresimin e krimit organizuar në Ballkanin Perëndimor dhe nevojën që BE-ja ta përshpejtoj procesin e integrimit. Në raport të eurodeputetët kërkuan liberalizim të vizave për Kosovën nga Këshilli BE-s, pasi sipas tyre izolimi shton aktivitetet kriminale. Ky raport është miratuar pra me 531 vota për, 48 kundër dhe 117 abstenime. Do të flasim për këtë temë tani në studio me profesorin Dritëro Arifi. Prof, më mbrëma, mirë sërët. Mirë mbrëma, mirë sërgjeta. Faleminderit shumë për prezencën, që shumë vite Parlamenti Evropian fakt po kërkon vazhdimësin nga Këshilli Evropian që të miratoj liberalizimin e vizave për Kosovën. Cila është fuqia politike e kësaj kërkeset Parlamentit Evropian? Po, kjo është, nëse zgaboj, është hera e tretë që publikisht pra Komisioni për Politikët Jashtme, por edhe Parlamenti Evropian, e kërkon një gjë të tillë nga Këshilli i ministrave të Bashkimit Evropian. Është pak edhe befasuese, është edhe kontradiktore
njëkohësisht sepse mos harrojmë shumica e këtyre anëtarëve të parlamentit që kanë votuar ose që kanë bërë këtë kërkesë vijnë nga të njëjtat vende që janë edhe po edhe të njëjtit, pra është pak edhe situata është tragjikomike. Unë mendoj që lëvizimi i vizave për Kosovën tash është sekret publik bombat për çështjet të dialogut politik që ka Kosova me Republikën e Serbisë dhe justifikimet e tilla si krimi organizuar me korrupsion e povrejë që nuk janë më ato argumente të fuqishme siç po siç është pretendu më herët sepse e dim që edhe Meksiko ka lëvizim të vizave, Venezuela, Ukraina, pra vendet që janë shumë kanë rrezikshmëri shumë më të lartë të sigurisë se sa Republika e Kosovës, po ashtu tash e kemi një qeveri më progresive në raport me BE-n, siç ka pretenduar BE-ja që qeveria e Kosovës të mëhershme kanë qenë kinse më të korruptuara, tash e kemi një qeveri shumë më të pakorruptuar, paktën ende pa ndonjë skandal të madh, kështu që është edhe një mendoj që është një edhe një kohë shumë ndoshta e përshtatshme se kësaj qeveri apo edhe këtij vendi të jepet vizat që të përkrahen po themi reformat që kjo qeveri mund t'i bëjë, sepse vetëm ka premtuar ende s'ka asgjë reale. Prandaj është një politikë e cila po është një vendim i cili që Bashkimi Evropian po e lën në farë mënyre si një farë lloj karemi për Kosovën që është jashtëzakonisht shumë niveli ulët kuptimin e asaj që çka kërkohet nga Kosova dhe çka dëshirojnë të na japin, prandaj është e pakrahasueshme. Prof, cilat janë kushtet shtesë që po kërkohen kur kemi parasysh që edhe Komisioni Evropian secili raport për Kosovën po kërkon pra nga Këshilli liberalizimin e vizave? Fakt është e qartë se çfarë po kërkohet shtesë nga shtetet skeptike në këtë fushë. Nuk ka çka kërkohet shtesë. Në ato çka është dhënë nga Komisioni Evropian udhërrëfyesi për liberalizimin e vizave, Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret. Pra, sepse Komisioni Evropian nuk e kishte bënë një raport që i jep dritën në gjelbër, që nga ana e Komisionit është plotësuar çdo kriter. Tash shtetet të cilat hezitojnë më shumë për çështje politike të brendshme dhe për çështje të që doin të krijojnë ndonjë influencë dikun tjetër, ato tash kërkojnë çështje shtetësh që të rritet kënse volumi i rasteve të krimit të organizuar etj. Etj. Pra nuk qëndron, sepse qeveritë e Kosovës edhe më herët, por edhe qeveria e Abdullahotit i pa të dhënë sidomos Francës çasje edhe në databazën e Ministrisë së Punës Brendshme, pra të policisë. Edhe më herët që ka ofruar çasje pikërisht Holandës të Francës që të kenë çasje nëse dëshirojnë. Mandej u shkriu një komision mes dy shteteve, por ajo qeveri mandej radhe, nuk e di tash ku kanë bërë punë aty, por nuk është qëllimi aty sepse Kosova nuk është vendi më i korruptuar në Ballkan. Kjo është problemi. Pra ata tash nuk po dinë se si më e paketu këtë argumentin e tyre të pajustifikuar. Këto situatë si duhet të çaset Kosova, po cilat duhet të jenë veprimet që duhet të ndërmarrin këto rrethana momentale? Po Kosova si metodë shumë pak hapësirë, po ajo që e ka që mund ta bëj është me një diplomaci pak po themi më agresive, kuptimin pozitiv. A jemi neglizhent të drejtim? Po kemi ka pas neglizhent dhe ngecje, ka në neglizhent dhe ka ngecje, sepse ne e nënçmojmë situatën, ne duhet që shumë t'i kërkojmë drejta tona. Kjo është fati jonë. Pra ne duhet t'i kërkojmë drejta tona më shumë se që kanë kërkuar popujt tjerë të rajonit, por ne jemi të fundit dhe gjithmonë kështu ndodhë. Kështu që unë mendoj që ne duhet të kemi diplomaci shumë më agresive, kuptimi pozitiv dhe normalisht jo vetëm, po duhet të gjejmë një kampion që lobon për ne. Ai kampion që lobon për ne dhe më i besueshëm në BE është shteti i Gjermanisë. Pra nëse arrim ta krijojmë këtë marrëveshje me Gjermaninë që ata të lobojnë për liberalizimin e vizave për Kosovën që të ndodhë në një kohë shumë të shpejtë, atëherë mund të kemi sukses. Përndryshe është shumë vështirë ne vetë, ne mund ta bëjmë vetë lobimin dhe adresimin e çështjes, por pandimin e ndonjë aleati të fuqishëm në BE që ka një besueshmëri, atëherë mund të ndryshojnë rrethanat në favorin tonë. A shihni ndryshim çastës autoriteteve të Kosovës që të bindin shtetet skeptike për të ndryshuar këtë qendrim? Nuk shoh shumë ni po thom një dinamik të politikës së jashtme me cilat do të lëboj edhe për viza, edhe për shumë çështje tjera, sepse kemi edhe fusnotën e cila duhet ta bëjmë një strategji se si duhet ta largojmë fusnotën, cilat janë çështjet, cilat janë mekanizmat e tjera. Edhe pse u konsideru shumë problematike kjo çështje e fusnotës. Po nuk u konsideru sepse kanë kuptuar që ndoshta për momentin kur është bë ka qenë mundësia më e mirë, pra po themi ajo diplomatike që Kosova të ketë çështje në vendet ku nuk mund të çasemi. Ka qenë pragmatike e momentumit. Tash mirë, po ne tash duhet ta kërkojmë që ajo të zhvendoset komplet nga emërtimi Kosovë me fusnotë.
A besoni se qasja refuzuese e Francës ka të bëj vetëm me çështje parimore për shkak gjendjes Kosovë apo ka lidhje edhe me faktin se këtë shtet viti 2022 është vit zgjedhor? Unë mendoj që ka të bëj me shumë çështje. Pa parasysh pra që si aleat e konsiderum Gjermanisë. Eksakt, por edhe mos harrojmë që në Francë ka pasur zgjedhje edhe më herët dhe kështu që ata gjithmonë e kanë gjetë një justifikim për shkak të zgjedhjeve, por nëse nuk besoj që ka çështje parimore këtu, sepse po të kish pas çështje parimore, Franca do të jetë kundër edhe Ukrainës, edhe kundër Meksikos, edhe kundër Venezuelës, edhe kundër shumë vendeve tjera në lindje atje që janë që nuk kanë viza për Bashkimin Evropian dhe nuk po flasim për çështje parimore, po ja vetëm një fakt pak ironik, kartelat e drogës së Meksikos janë më të fuqishme se ushtria e Luksemburgut, për çka po flasim, për cilën rrezikshmëri. Prandaj është çesharake argumenti i Francës kur thotë që në Kosovë ka krim të organizuar, kur e dim që krimi i organizuar më i fuqishëm është në vendet e rajonit, për shkak të cilësisë dhe për shkak të akseseve që i kanë, nëse Kosova është vend i izoluar dhe është vend i vogël dhe rrezikshmëria ku nuk mund të jetë e njëjtë. Po, pse ky përcetëm profi i anës Francës a ka ndikuar këtu edhe lobimi apo fushata e lobit serb apo mos ta harrojmë Kosova nuk ka qenë shtet deri 2008. Pra ka qenë një vrimë zez, po themi që është krijuar edhe prej mediave ndërkombëtare, një vrimë zez për Evropën. Dhe kur është bërë shteti i Kosovës, mos ta harrojmë shumë vende, nuk ka qenë shumë të, po themi, të afërta me idenë që Kosova të bëhet shtetë, sepse absolutisht nuk e kanë mirëprit, mandej më starojmë ka shumë lobime që bëjnë propagandë për Kosovën, është vendi kriminalizum, dhe më starojmë mbi gjitha pretendojnë që është edhe vendi islamizum. Pra, islamizum në kontekstin negativ e thënë. Pra, në Evropë, kjo është edhe kjo një sekret publik, që shpesh vende e thënë që Kosova e ka edhe këtë problem. Edhe për fat keq tonin, kur ndodhi konflikti në Siri, pak a shumë ne disa çështje i argumentum, por pavedijen e shtetit dhe pavedijen e qytetarëve ndodhi ajo që ka ndodhi, sepse shteti nuk ishte në detyrën e vetë që u dashtë me bë, pra vërtetimin e situatës që ka ndodhi dhe si me reagu, dhe ajo Kosovës i rshiti nga dorë dhe një fanurë u kriju një opinion shumë negativ pikërisht mbi këtë çështje që është lobuja zakonisht në vendet e Bashkimit Evropian. Është shumë interesant edhe për opinionin, shpjegojmë edhe një çështje në detaje se si është organizuar procesi votimit në Këshillin Evropian, cila është në fakt fuqia votës së shteteve kyçe. Po, është interesant, Parlamenti Evropian është organi më demokratik që ekziston në Bashkimin Evropian, për shkak se ai zgjidhet direkt nga votat e evropianëve, pra popujve të Bashkimit Evropian. Pra ata deputet morin vota nga votuesit e vet, kuptohet në vendet reciproke dhe përfaqësojnë mendjen e tyre në Parlamentin Evropian. Pra është vendi, është institucioni më demokratik. Prandaj edhe ka shumë si po themi në farë mënyre debate të ashpra në atë se cëla është pesha e parlamentit dhe cëla do të pe pesha këshillit, por shumicën e ligjeve duhet ketë miratim të dyja, të më thonë, institucioneve që një ligj të kaloj apo të aprovohet. Pra ndaj, mirë për ne atë fazën e parë në këtë rrasë kemi kalu, edhe të komisioni edhe të parlamentit është kamit, topi është vetëm të këshilli. Kështu që duhet parlamentit Evropian nuk mund të bëjë më shumë. Profa, do thot kjo a priori se Kosova nuk mund të glarisë në votat e shteteve mosnjose, apo vetëm Greqia mund të ketë qëndrim ndryshe? Nuk besoj që vendet mosnjose edhe kanë atë peshën e votës, edhe nëse ato votojnë kundër ose abstenojnë nëse çfarë do votimi që kanë, por sepse vota në BE matet edhe për nga përqindja një shteti, pra nëse flasëm për Francën, normalisht vota e Francës është shumë është me rëndësi. Dhe tash mos harrojmë, Franca e ka, po themi, një shans të artë që ta dëshmoj me të vërtet që Franca është interesume që Ballkani Perëndimor të integrohet, do ta merë presidencën e këshillit prej në janari të vitit 2022 dhe ka shansën po ashtu shumë të mirë që ta afroj edhe Kosovën në familjen evropiane. Prof, çfarë si pasur do ta bitën Francën dhe Holandën në këtë rast që të mos blokoj liberalizimin e vizave për Kosovën? Kosova mund të afroj një qasje shumë transparente në shumë detaje sensitive që asë një shtetë nuk mund të abëj, për Kosova ndoshta duhet do të detyrohet që ti afroj fakte shtesë që nuk është e nevojshme, por povreje që ka më shumë elemente politike se sa teknike, dhe në këtë rast Kosova që thash vetëm me ata miqë që i kemi në BE mund të lëbëj që të kriot një opinion pozitiv për Kosovën që të mirët një vendim
pra për heqjen e vizave, sepse me të vërtet që si dim që kosovarët kanë shumë edhe familje në Perëndim dhe kjo po krijon edhe një problem shtesë për kosovarët, duke ditë plus edhe maltretimin që e kanë për ambasada, edhe aty duhet të jemi edhe ne me kritik ndaj vendeve të BE-s, ka trajtim që njerëzor. Unë e shpesh herë kam thënë nganjëherë, më shumë respektohet një kafsh në BE-s sesa një kosovar para një ambasade. Edhe këtë duhet të thënë. Prandaj jemi njerëz dhe duhet të na trajtojnë si njerëz, pavarësisht që nuk kemi vizë, por duhet të na trajtojnë si të tillë. Prandaj shtetion duhet të jetë më agresiv edhe në këtë çështje. Është përmendur nevoja për më shumë rezultate në fushën e sundimit ligjit dhe luftën korrupsionit e krimit të organizuar, pak a shumë e theksuat pak më parë, se janë të mashme këto standarde dhe në fakt çfarë rezultate duhet të ketë këto fusha. Po është vështirë tash me matë, sepse është çështje mendi, sepse në rast duhet të vlerësohet si përfunduar vetëm kur gjykata ta mbyll komplet rastin. Dhe atëherë ai rast duhet të publikohet në ato faqet e atij dhe duhet të lidhet, ajo duhet ta ketë mendi një ndërlidhje me policinë, me gjitha ato që ai rast ka përfunduar e kështu me radhë. Domethënë ne duhet të dëshmojmë që kemi mbyllur rastet për korrupsion dhe krim të organizuar. Por unë përmendoj që gjykatat nuk është problemi vetëm të gjykatës, është e perceptimi se si e shohim. Thash, nëse e masëm krimin organizuar për nga cilësia dhe për nga vlera monetare, Kosova është, mund të më thonë, e fundit për atë çështje. Bazuar në këtë situatë, do të mund të kemi sërish vitin tjetër një tjetër thirrje si nga parlamenti dhe komisioni për liberalizim të vizave. Po, unë besoj që do të ketë thirrje të vazhdueshme, sepse shumica e plot politikbërësve në BE e kanë kuptuar po themi sa gabim kanë bërë, sepse në këtë formë Bashkimi Evropian paktën në Kosovë e ka humbur komplet kredibilitetin. Dhe tash ata kur kërkojnë që ne me zbatu, po themi, një vendim politik, a ata nuk janë gjendje me mua një vendim teknik. Prandaj është një diskrepancë e madhe mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, edhe për çështjen e dialogut, prandaj nuk ka besueshmëri BE-ja më. Edhe kjo ka me qenë problem edhe në të armën e afërt, se si ka mjë qasë BE-ja Bashkimi Evropian Kosovës, plus duke një ditë që kemi edhe probleme politike që Bashkimi Evropian nuk në një si shtetë. Kjo është edhe një problem shtesë, pëse Bashkimi Evropian e ka një kredibilitet jashtëzakonisht të ortë në Kosovë. Ndërsa nga ana tjetër, Bashkimi Evropian është donatori më i madh për kokë banori për Republikën e Kosovës. Kjo është ajo ana pozitive, por kjo dhe kjo e ka një keqkuptim të madh, sepse Bashkimi Evropian duhet t'i jep llogari dhe taksa paguzit vetë. Si është e mundur që ata me dhënë pare ka shumë për Kosovën kur nuk e njohin një shtet dhe kur nuk ka lëvizim vizave. Dhe me thonë, nëse përkthejmë në gjuhën e Evropës, ata po investojnë në krimin organizuar në Kosovë. Prandaj është një keq kuptim shumë i madh në Bashkimin Evropian se si të procedohet tutje. Shumë interesante dhe kjo aspekti që spjeguat edhe në lidhje me taksat e qytetarëve të vendeve të Bashkimit Evropian. Prof, ishte kënaqësi që sonte ishit bashkë me ne dhe diskutuam për çështje me rëndësi për qytetarët e vendit. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Sindikata shëndetësore ka kërcënuar qeverinë e Kosovës sërish se do të organizojë grevat përgjithshme nëse nuk përmbushen kërkesat e tyre për rritje pagash. Kryeministri Kurti ka paralajmëruar se të premten do t'i takojë sindikalistët për gjetur një zgjidhje, ndërsa Kuvendi do të mblidhet nesër në një seancë të jashtëzakonshme për ta shqyrtuar në lexim të dytë projekt ligjin për buxhetin, në të cilin është kërkuar të përfshihet edhe rritja e pagave. Qeveria e Kosovës ka afat deri të hënën që të thras në takim përfaqësuesit e sindikatave të shëndetësisë për të diskutuar për ligjin e pagave. Në të kundërtën do të përballen me greva 24 orëshe. Ky është ultimatumi që Federata e Sindikatave të Shëndetësisë i ka dhënë qeverisë dhe disa ministrive, duke paralajmëruar se nëse një gjë e tillë nuk ndodh në muajt e parë të vitit 2022, atëherë do të ndërmarrin veprime të tjera. Imagjinoni një situatë nëse shkojnë 24 orë grevë, po thonë vetëm që këmë vetë pediatria sa ka fluks, pa i konsideru këto rastet operative tjera, është një humbe enorme për popullatë. Andaj pa jemi një situatë shumë të vështirë, edhe si kryetari sindikatës jemi situatë shumë të vështirë, sepse ne definitiv mendojmë për pacientin, edhe pse qeveria sa ka mendojmë fare për ne. Për t'i dëgjuar kërkesat e sindikalistëve, kryeministri Kurti ka bërë të ditur se nesër do të zhvillojë një takim. Nesër në mëngjes kam takim me kryetarin e Bashkimit të Sindikatave Pavarura të Kosovës dhe më pastaj natyrisht që un kam komunikime do zhvilloj takime edhe me degët, por një herë me kreu.
Kërkesat e mantelbarëve për paga e shtesa i mbështesin edhe nga shoqata e pacientëve, por me kusht që të rritet edhe performanca e personelit shëndetësor. Ne konsiderojmë këtë si diçka të gabuar për faktin se qytetarët po përdorin si armë në luftën që kanë profesionistët shëndetësor me qeverinë e Kosovës. E dyta, konsiderojmë se një greve e tillë është e paligjshme për faktin se kemi një vendim i cili ende është në fuqi për shpalljen e emergjencës së shëndetit publik. Ndërkohë deputetët e Kuvendit do të mblidhen të premte në një seancë të jashtëzakonshme për të shqyrtuar në lexim të dytë projekt ligjin për buxhetin, në të cilin kanë kërkuar të përfshihen personeli shëndetësor. Gjendja me gripin sezonal në klinikën e pediatrisë vazhdon të jetë e njëjtë. Brenda 24 orëve në këtë klinikë mbi 150 fëmijë kërkojnë trajtim spitalor. Megjithatë, mjekët profesionistë thonë se nuk ka vend për panik, pasi në këtë sezon çdo vit në vendin tonë gripi sezonal ka krijuar situata të tilla. Ndjekim një deklaratë të pediatres Rufadie Maçastena Maxhuni. Në ditë 24 orë, diku 150 dhe 160, 140 fëmijë lajmërohen për kontrola të ndryshme. 1% je shumë e madhe, për mos më thonë është edhe 50% e tyre janë me këto simptoma të këtij gripit sezonal. Këto janë gjendje gripit sezonal i cili ka ndodhur se për çdo vit e kemi pas. Kjo mund të zgjatë, është koha sezona kur fillojnë fundi nëntori, dhjetori, mund të apërshin janarin edhe deri në shta fundi i shkurtit.